Ky është horoskopi për sot këtu në GotaNews. Mos harroni të bëni like dhe subscribe GotaNews Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Dashi, keni qenë impulsiv gjatë kësaj periudhe, por kjo e premte sjell me vete dhe nevojën për të qetësuar. Nga kjo ditë e tutje duhet të organizoheni më mirë dhe do të shihni se planet do të zbatohen qetësisht. Dashuria dhe shërbesi burim frymëzimi, pavarësisht vështirësive të kaluara në çift. Demi, gjatë kësaj dite duhet të bëni kujdes ndaj asaj që thoni. Dikush të cilin e konsideroni të afërt mund t'ju kthehet kundër. Mendojini mirë fjalët para se t'i nxjerrni nga goja. Shmangni përfshirjen në debate të personave të tretë. Kjo ditë sjell një takim interesant me një person nga e shkuara. Duhet të ruani qetësinë përballë çdo situate dhe mbani parasysh se si ju dhe partneri keni kaluar jo pak vështirësi dhe së bashku jeni më të fortë. Binjakët, fuqia juaj e brendshme do ju mundësoj që të dominoheni nga mendime pozitive. Do të jeni në gjendje që të shikoni disa anë të problemeve tuaja. Planetet do ju kthjellojnë më së miri, saqë do të kuptoni se është më mirë që të lini me një anëmëri të vjetra dhe të rindërtoni jetën bazuar në situatën aktuale. Gaforia. Gjatë kësaj dite mund të diskutoni disa probleme të rëndësishme me të afërmit tuaj. Nëse nuk arrini që të menaxhoni situatën, lëreni pezull për momentin, por mos e teproni. Merrni pjesë në takime të cilat do ju përmirësojnë humorin. Do e keni të vështirë që të gjeni kohën e duhur për t'i dedikuar partnerit. Angazhimet profesionale mund të marrin pjesën më të madhe të kohës suaj. Luani. Do të jeni të mbushur me energji pozitive gjatë gjithë ditës. Megjithatë, duhet të mbani nën kontrollin pulset, në mënyrë që të mos ju dalë nga kontrolli ndonjë situatë. Është mirë që të jeni më të shoqërueshëm, por me njerëzit që doni, do argëtoheni pafund në sajtë një takimi romantik. Mendoni mënyrat më të mira për të lumturuar partnerin tuaj. Virgjëresha. Miqësia do të jetë tema e ditës. Do të mund të takoheni me miq të vjetër dhe do rigjeni një harmoni që ju ka munguar prej kohësh. Në raportin në çift parashikohet që të ketë keqkuptime. Ndoshta keni vepruar me qëllim të mirë, por nuk keni marrë atë që prisni. Keni nevojë për më shumë durim për ta zgjidhur këtë situatë. Peshorja. Ka shumë mundësi që të takoni një person të së kaluarës gjatë kësaj dite dhe pikërisht ky person do të luajë një rol shumë të rëndësishëm në të ardhmen tuaj. Duhet të jeni gati për të pranuar një ndihmë. Nëse ambienti që ju rrethon duket në paqe, nuk ka arsye për të provokuar tensione. Duhet të jeni të aftë që ta kanalizoni energjinë tuaj në drejtimin që duhet. Akrepi. Kjo e premte sjell një sër mundësish të cilat duhen kapur fluturimthi. Shqyrtojeni mirë të gjitha opsionet, pasi ky është momenti në të cilin duhet të hapni shumë dyer. Megjithatë, surprizat nuk do të jenë gjithmonë të pëlqyeshme. Kjo ditë është tetë e favorshme për të gjitha ato persona që janë vetëm dhe që me gjasë do të takojnë një person special i cili premton shumë. Ndërsa për të gjitha ata që janë në një lidhje prej kohësh, kjo është dita për të kuptuar se sa serioze është ajo. Shigjetari. Gjatë kësaj dite do të jeni tejet konfuz dhe të përfshirë në kaos. Merrni kohën që ju duhet për të menduar më mirë. Një ndryshim i paprit do ju orientojë më mirë në jetën tuaj. Nëse raporti në çift nuk shkon mirë, kjo do të thotë që lidhja nuk premton. Ka ardhur koha që të vazhdoni rrugën tuaj vetëm. Nuk ka asnjë arsye për të lidhur pas diçkaje që nuk ju bën mirë. Pritjapi. Kjo e premte do të nisë tejet pozitive. Yjet ju mbështesin maksimalisht, ndaj mundohuni që të mbyllni planifikimet tuaja brenda mesditës. Është mirë që mbrëmjen ta lini të lirë në mënyrë që t'ia dedikoni aktiviteteve relaksuese. Mund të përballeni me diçka të papritur. Është mirë që të mos humbni durimin dhe do të shpërbleheni. Ujori. Parashikohet një ditë mjaft me fat për të lindur tek kësaj shenje. Merrni më shumë kohë për veten në mënyrë që të zgjidhni problemet me të cilat po përballeni. Do të lini mbresa të mira në vendin e punës dhe do të fitoni më shumë vetbesim. Mos e neglizhoni një lidhje vetëm sepse ndodhet në presionin e shoqërisë. Mendohuni mirë çfarë ju lumturon vërtet dhe nëse nuk është ky personi i duhur, ka ardhur koha që të bëni përpara. Peshqit. Kjo e premte do të jetë shoqëruar me konfuzion. Do të jeni të paduruar përballë një detyre të rëndësishme. Këshillohet që të prisni dhe të mos shoni përpara asnjë negociatë rëndësishme gjatë kësaj dite. Dita do të kaloj pa problem, por duhet të ruani gjithmonë një rezervë nën mëng për çdo situatë vështirësie. Disa pavendosmëri tuaja do ju ndihmojnë që të kuptoni më mirë arsyet e partnerit gjatë javëve të fundit, ndërsa persona që janë vetëm parashikohen të kenë njohje interesante.